Pas konsumimit të çajit, ata zhvillojnë edhe aktivitete të tjera në çajtoren më të vjetër dhe më të njohur të Prizrenit. Çajtoren është prej vitit 90. Po para dorë kom punuar në për kohën e Jugoslavisë, me thonë, fabrikë puzve. Ma ndihë u bo puna që kjo më largu për puna ndek ne, që si se vetë çajtoren. Kjo ka qenë si shubë ka qenë. Vete më në mande e kom pak renovu, në atë kuptimin kom renovu, se për gjithë tjetë që kështë tjetë. Me karikat që hala e kom të karikat e ishë kuzhinës janë. Në momentet kanë qenë, fosta si shtira në atë kohë, skamja ka qenë. Se une, edhe une e rriqa të me ta luje, boje, po aparasisht. Se ka mune diska do një fitim ose të ardhë në diska. Ja, mune si pensioner, kalon koha mira, unë tonë. Nëse ka obligim, dyqani ka obligim. Unë e pëta qasë një qaj që shto. Të bofë të mirë, edhe të regëm sa shpash po vjen këto. Gati qdo të dytën, të tretën. Pse vjen ka të shpesh? Më kalu pa koha. Qka bëni ma shumë këto? Lujmë, letra, mua bet, pip qaj, kafe. E qëtash për momentin qaj e t'u bëtë qëto? Qa për shkrum? Lujmë letra, remi si jetë sirit, pa gjukera. Oke. Êshtë kjo loja e brodit, të korës. Këtë me korën të kanë shpikin, pardon. Humë se të qaj takon? Humë si të pakon, bitu si bin. Do me thonë humë si qarros, a? Jo, s'ka qarë pa qarros, s'ka humë. Gjatë luftës, u duke me shrujt, nuk e urej asë një gjuhë të luftëm. Asë një gjuhë nuk e urej, asë një shkrim. Zdo nacione ka shkrimin e vetë, pa ma pasur, s'ka shkrim. Mi po, ka jërë ku ti më përnon dikur diska me bo, atëherë e dinë zërë. Por të bënë e shru, shruje që ashtu. Pse me shkujt ashtu, kur mu edhe shqip me shkujt. Jo, duhesh me shkujt sërbisht qirilicë. Ma ndër një ka una kësaj qirilicës. E gjitha numi këtë 046. Ma ndër vishin ata pëshqip sa, 046, qa për shumë ti me kësa, qa përdo me thori. Pra do me thashtë 0 bite kom pas, ku gjithë kom fitu për 46 bite, qaj e ashtë, adi, qaj e mgjeli. Së do të dhe qaj e mgjeli. Edhe ka qenë një efekt shumë asë i thjeshtë, po i qilume për mua, adi. Nuk veshë ma dhe ata e të e kanë qenë situatët tjera. Arsyeja kryesore që është ju në gjatin të mbaj të hapur këtë qajtore, ishte shkollimi idealit të motrës së ti. Ma ndaj me e kumë pasi ma tepër për djalin e motrës, edhe ata punërshë, adin. Ata me fakultet, për s'kishin punë. Edhe ma ndaj ata gjëtën punë ma s'lupte, unë e vazhdova me punë me këtë punë ti. Ky ambient cilësohet si shtëpia e se cilit që e frekuenton. Është biznisi qetë, i mirë, ke me njerës kontakte, me ty një farë njerës ke kontakte. Një vend ku njerës dhe shoshron, pa ma parasys, në fej pa ma përshë në nacion, a më tanë, në atë kuptimin, a o të shko shqiptar, a është Gorana, po këta di une, po është njake këta di. Krejtë e ka një gjuhë për bakës, një dojë, një për asë një arktim. A që dikur vete që qajnë e bënë e pabu më shkonë edhe kur në kujtësi vetë shërbim në stamba, në atë kuptimin e fjarës. Ndonë se qmimi qajt ka ndryshuar në tregun e Kosovës, në gjati nuk e ka ndërment të bëj një të til në lokalin e ti. Fajta une një qaj është, 20 cent. Mishterit në taktojnë që më vinjohme. Në mojë më së dhja që ufëse që një. Kjo qajtore ishte hapur në vitin 1990.